Qeveria e Kosovës ka filluar procedurat ligjore për largimin e kryetarëve të zgjedhur në 4 komunat në veri të vendit. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka marrë vendim për caktimin e grupit punues për hartimin e udhëzimit administrativ, për caktimin e procedurave për iniciativën e qytetarëve për largimin e kryetarëve. Ky grup punues mbështetet nga Kabineti i Ministrisë, Zyra Bashkëpunimit Evropian në Kosovë, përfaqësues të ambasadave dhe OSBE-ja. Sipas vendimit të nënshkruar nga ministri Albert Krasniqi, ky grup duhet të finalizojë projektin udhëzimin administrativ deri më 1 shtator 2023. Megjithatë, më herët në Korrik, presidentja dhe kryeministri kanë bërë me dije se rruga më e mirë është ajo ligjore, e cila parashet që kryetarët të largohen përmes një peticioni të nënshkruar nga 20% e votuesve të regjistruar. Mirë, po kjo rrugë është parë si e rrezikshme nga opozita dhe njohësit e rrethanave politike në vend. Ata kanë bërë me dije se kjo mënyrë largimit të kryetarëve kërkon mbajtjen të një referendumi, i cili me legjislacionin aktual nuk lejohet.